Tani shikues së shkuar që të realizojmë intervistën e dytë në studio. Do të flasim për konferencën mbi ndotjen e ajrit dhe planifikimin urban, e cila është organizuar nga Ambasada Franceze dhe Balkan Green Foundation. Kjo konferencë është mbajtur gjatë ditës së djeshme dhe në Kosovë, në Prishtinë, ka sjellë dy ekspertë. Një e kemi për monitorimin e ajrit dhe tjetrin e kemi për planifikimin urban. Kështu që kam kënaqësinë që në studio t'ju prezantoj tre të ftuar. E kemi Sofi Mukhtar nga Airproof, e cila bën monitorimin e ajrit. Kemi Rinora Gojanin nga Balkan Green Foundation, si dhe kemi Leman Kamberin, të cilin e kemi përkthyese dhe ju themi mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes, mirë se ju gjejmë. Vjen mirë që jeni këtu dhe më bët shumë qefi që është mbajtur një konferencë e tillë. Bile kemi nevojë për kësi konferenca çdo ditë, edhe që të vedisohemi, edhe që të marrim hapa rreth mbrojtjes ambientit. Dihet si e kemi ajrin në Kosovë dhe në Prishtinë, gjithmonë po shkojmë keq e ma keq, jo mirë e ma mirë, që po dalin ka njerë statistikat që s'ka nevojë më shqetësu, po më vjen mirë që është mbajtur edhe konferencë ditës së djeshme. Të flasim për këtë konferencë, ideja që mbajt dhe dy ekspertët që i kemi në Prishtinë. Balkan Green Foundation në vazhdimsi e përcjell sektorin e zhvillimit qëndrueshëm në vend dhe rajon. Kur flasim për zhvillimin e qëndrueshëm, gjithsesi që nuk mund të i kalojmë edhe politikat mjedisore, edhe t'i përcjellim atë se çka ndodh në Kosovë, çfarë ligje kemi, çfarë direktiva të Bashkimit Evropian po i transpozojmë, edhe si po i implementojmë ato. Fatkeqësisht, për çështjen e cilësisë së ajrit, Kosova u alarmu vetëm në kohën kur ambasada amerikane bëri vendosjen e monitorit edhe thuja transmetimit të dhënave në kohë reale, në mënyrë që shumica e qytetarëve t'i përcjellin përmes aplikacionit në telefon. Mirëpo, ne jemi dëshmitarë të asaj që cilësia e ajrit në Kosovë, ose më mirë me thonë në Prishtinë, nuk ka qenë mirë edhe përpara. Me një mënyrë ne hundën tonë e kemi matës të cilësisë së ajrit, dhe e vrejmë që gjendja është shumë e keqe për shembull në Prishtinë se sa një qytet tjetër të Kosovës. E kjo arsyet se pse kemi këtë gjendje, kjo është për shkak se Prishtina është shumë afër termocentraleve, edhe dje në konferencën që kishim u tha që termocentralet janë ndotësi më i madh në Kosovë, rreth 60% të ndotjes së ajrit e kemi si rezultat i termocentraleve. Ndotësi dytë e kemi transportin. Prishtina ka një fluks shumë të madh të veturave, të cilat bëjnë që me pas emitime shumë të mëdha. Veturat në kohën kur ndalen dhe ndezën prapë për shkak të kolonave në trafik, ato emitojnë shumë më shumë ndotës se sa në qoftë se do të kishin një lëvizje lineare pa ndërprerje. Edhe ndotësi i tretë në Prishtinë, me cilin ballafaqohemi, është edhe sektori rezidencial apo qymyri dhe drojt të cilët përdoren për ngrohje. Për shkak të kushteve atmosferike që janë në vend, atër koncentrimi i ndotësve mbetet shumë afër tokës, edhe për ato ekspozohemi më shumë ndaj ndotësve në këtë kohë kur kemi edhe smogun. Për shkak të këtyre problemeve, Balkan Green Foundation edhe Ambasada Franceze janë bashku në mënyrë që të organizojnë këtë konferencë dhe të binë vendimarrësit relevant në një vend dhe të diskutojmë se çka mundet me u bë edhe çka është bë deri tash. Komuna e Prishtinës ka qenë ajo e cila është atakuar më së shumti me kërkesa për shkak se në Kosovë ose në Prishtinë, më mirë me thonë, po ende po mungon plani i mobilitetit, edhe si rezultati i asaj po kemi edhe problemin në trafik, mirë po edhe ndotës më të mëdhaj. Ambasada Franceze ka pru dy eksperte, njërin për monitorimin e ajrit apo cilësinë e ajrit dhe tjetra për planifikimin urban, të cilat ndajnë me një praktikat e Francës, për të cilën shpresoj shumë që ekspertja do të flasë dhe do t'i ndaj. Mirë po, ne si Balkan Green Foundation, në bashkëpunim me Institutin për Politika Zhvillimore, një ndër organizatat lokale në Kosovë, kemi prezantu 13 masa që qeveria Kosovës duhet t'i ndërmarrë, në mënyrë që të përmirësohet gjendja
ose cilësia e ajrit në vend, e ato masa do duhet të mirëshin ndoshta dje. Ne jemi shumë vojnë, mirë po prapë si prapë duhemi që ta zëm hapin, edhe mos të ndërmarrim, mos bëjmë politika të cilat në fakt e krejtësojnë gjendjen, mirë po të mendojmë në ato që me çka përmirësohet gjendja. Një ndër probleme që du me përmende, kjo është në dolen e parlamentarëve, është problemi me veturat dhe vjetërsinë, koha e limiti i vjetërsisë së veturave të cilat importohen në vend. Tani kemi veturat që nuk munden me u importu më të vjetra se 10 vite, ndërsa kemi një iniciativë për rritjen e këtij limiti në 15 vite. Kjo është një politike gabume, edhe në fakt e bën Kosovën në regres e jo në progres të përmirësimit të cilësisë së ajrit. Kështu që një gjë e tillë nuk duhet të përkrahet nga parlamentarët, edhe ky plotësim ndryshim i ligjit nuk duhet të bëhet. Shpresim që mos të bëhet kë edhe të na dëgjojnë ata direkt, pra, kështu që jemi ta pyesim zonjën Sofi, me qenë se është eksperte në monitorimin e ajrit, si e kemi gjendjen në Prishtinë? En tant qu'experte du monitoring de la qualité de l'air, quelle est la situation de Pristina, en fait, selon vous? En ce qui concerne le monitoring de la qualité de l'air, il y a des mesures à Pristina qui sont prises. Excusez-moi. Néanmoins, il serait bien que le réseau soit plus important et couvre plus de surface de Pristina et autour de Pristina, et aussi que les données soient plus accessibles au public. Për sa i përket monitoringut të cilësisë së ajrit, janë disa masa që ndërmirën në Prishtinë, po do të ishte me rëndësi që të ketë më shumë stacionet monitoringën, që të përfshihet një sipërfaqe më e madhe, po gjithsesi duhet që të dhënat të jenë më të çastshëm, të ketë publiku më shumë çastën e të gjitha dhënat të monitoringut. Plus de mesures, en fait, ça permet de vraiment évaluer quand des mesures sont prises pour réduire la pollution, et ça permet aussi de voir l'évolution de la pollution pendant le long du temps. Më thonë është shumë e rëndësishme që gjatë monitoringut që të kemë mundësi ta kuptojmë zhvillimit, ndryshimit që bëhet në gjatë kohës. Thonë kur është një pikë ose kur ka një masë e cila bëhet për një kohë më të shkurtë, që të ketë mandela kore me të dhëna për të kuptuar se si ka ndryshuar gjendja. Nuk di që sa ditë është zonja Sofi kështu, a i ka pengu kur ka ardhur në Prishtinë, a e ka vrejt ndotjen e ajrit, a e ka ngacmuar ja? Je ne sais pas quand vous êtes arrivé à Pristina, mais quand vous êtes arrivé ici, est-ce que vous avez ressenti justement cette sensation de pollution de l'air à Pristina? Un petit peu à proximité des axes routiers, mais sinon pas particulièrement. Po jo në mënyrë shumë të theksuar. Çka duhet të bëjmë ta ndryshojmë këtë gjë? Que devons-nous faire pour changer la situation? Je pense qu'il y a plusieurs choses à faire. La première, comme je disais, c'est vraiment étendre le réseau de mesures pour avoir plus de données et informer le public, parce que le public a besoin d'informations. E para, siç edhe thash, më thonë me zhënu këto masat, po gjithsesi edhe të ketë çësje për publikun, se publiku duhet të jetë informuar gjithsesi. Ensuite, et c'est ce qui a été fait en France, c'est commencer par, pas commencer, mais en tout cas agir sur les sources de pollution, en réduisant ces sources de pollution. Donc peut-être arrêter l'import de véhicules qui sont anciens, qui n'ont pas de filtre à particules. Në me thonë, mande duhet gjithsesi edhe me punu në mburimin e ndocëve. Ashtu siç kemi vepruar edhe në Francë, në me thonë, edhe me veturat, me kohë, me vjetërsi, të cilët nuk duhet të importohen, gjithsesi edhe veturat të cilët nuk përmbajnë filtera ndaj ngrimsave ndocë. Limiter les émissions des grandes centrales thermiques. Me kufizu gjithashtu edhe emetimet e termocentraleve të mëdha. Lors de la conférence organisée par l'ambassade de France, il a été dit que l'Union européenne allait installer des filtres à particules, donc ça peut avoir un impact important sur la pollution. Gjithsesi edhe dje gjatë konferencës të organizuar nga ambasada është theksuar që Bashkimi Evropian do t'i vendosë filterat në termocentral, edhe gjithsesi kjo do t'i ndihmon mandej edhe uljes të nivelit të ndotjes. Il y a aussi le problème des chauffages individuels au charbon. Alors, je sais que le charbon est une ressource importante au Kosovo, mais déjà en commençant par au lieu d'avoir des chauffages individuels, d'avoir des chaufferies, des immeubles qui permettent un peu de réguler ces émissions pour avoir un impact.
Mendoj është edhe çështja e ngrohjes individuale. E di që Kosova e ka burimin, e ka thëngjillin, domethënë si burim vendor, po do t'ishte mirë të fillonin spaku me kallëdhaja të përbashkëta. Jo vetëm me çdo shtëpime nga një ngrohje, po ta bojnë të përbashkët, i ndihmon edhe kjo pak sado Et comme le disaient les urbanistes pendant la conférence, il est très important de penser un quartier en termes de transport en commun, d'espaces verts, et pour les futurs quartiers de vraiment penser ainsi, c'est-à-dire un quartier, ça doit être desservi par des transports en commun, il doit y avoir des choses à proximité et pas juste un endroit où les gens dorment. Edhe gjithsesi për sa I përket punën e planifikimit urban, ato është diskutuar edhe dje me arkitektat të cilët do t'i planifikojnë qytetet ose lagjet e reja, gjithmonë duhen të kenë parasysh se në kuadër të lagjës nuk ka vetëm një vend ku shkojnë njerëz për të fjetur, po gjithmonë duhet të pasur në afërsi shkollat edhe gjithsesi edhe transporti, gjithmonë duhet të jetë I qasshëm në afërsi të gjitha lagjeve. Kjo I ndihmon shumë. Et juste pour finir, les citoyens ici ont l'air de vraiment s'intéresser à la qualité de l'air et il faut vraiment que la municipalité, le gouvernement leur offre des alternatives pour qu'eux aussi puissent agir. Donc alternatives de transport en commun, de chauffage. Është me rëndësi gjithashtu që qytetarë duken shumë të vetëdijshëm për cilësinë e ajrit, janë shumë të angazhuar, do të thotë që duhet që edhe komuna edhe qeveria t'ju jep alternativa atyre që të mund të veprojnë edhe të bëjnë diçka. Okej, sa kuptova që me këtë konferencë nuk ka qenë vetëm një konferencë vetëdijsuese, por pas ka me u investu, pas kemi pas edhe I filtera prej BE-s. Në fakt, programi ose studimi I fizibilitetit të Kosovës BE ka filluar qysh më herët dhe janë ndarë mjete nga Bashkimi Evropian, si pjesë e programeve qeverise ose mjetet të cilat ndajnë nga Bashkimi Evropian si ndihmes për shtetin e Kosovës, ajo është një program I cili ka qenë I më hershëm. Në këtë rast, ideja e konferencës ka qenë që vetëm mos të kritikojmë, mirë po dhe të japim edhe alternativa, se çka duhet bëhet. Edhe në mënyrë që të punojmë bashkë të gjithë, për shkak se ky kaos, edhe kjo ndotje është si rezultat I sjelljes tonë. Ne si qytetarë qysh po sillemi me ambientin. Djegja e të ngjillit bëhet nga qytetarët, veturat ngasen nga qytetarët. Kështu që ideja ka qenë me bën një vedisim, mirë po edhe me dhënë alternativë komuna e Prishtinës në mënyrë që t'i incentivoj qoftë përdorimin e transportit publik apo edhe bicikletave. Arsyeja pse nuk përdoret transporti publik është për shkak se edhe autobusi mbetet pjesë e kolonës së Prishtinës. Nuk e ka një linjë të destinuar vetëm për autobusin, në mënyrë që autobusi të arrijë në cak në kohën e caktuar. Apo qoftë edhe ciklistët të mund ta përdorin bicikletën në shtigjet e destinuara për ciklist, mirë po janë pjesë e trafikut të ngarkuar dhe duhet të gjejnë alternativa në mënyrë që të arrijnë te caku në kohën kur edhe e planifikojnë. Po du mu lidhë qëto me një shkrim që dje kemi pas në portalin kuha.net ku shkruan ambasadat e huaja në Kosovë kritike ndaj neglizhencës së institucioneve për cilësinë e ajrit. Pastaj vazhdon 3500 vdekje të parakoshme në vit vinë si pasojë e ndotjes së ajrit. Pra, neglizhenca mbetet tek institucionet. Absolutisht. Dje institucionet ishin ato të gishte nga to u drejtua. Në fakt jo vetëm shoqëria civile dhe ambasadat, mirë po edhe Instituti I Shëndetit Publik ishte ajo e cila alarmoi gjendjen edhe tregonte shifra se sa kemi sëmundje si rezultati I ndotjes, si rezultat prej cilësisë së ajrit, mirë po fatmirësisht këtyre ditëve kemi një cilësi të ajrit pak më të mirë, sot në mëngjes normale që e kontrollova, edhe pash që është good, që shpresoj shumë që të vazhdoj kështu, për shkak se këtë vit ende nuk jemi përballë me një cilësi të ajrit hazardous, asi që është shumë e pashëndetshme për secilin, e jo vetëm për grupe të caktuara. Kështu që në fakt
du mi përmend dy prej hapave të cilat janë bën nga qeveria e Kosovës e që janë për me u përshëndet. Njërë që mos jemi gjithmonë vetëm kritikus, mirë po të adim edhe ato hapa të mirë të cilat ndërmiren. Një është ndalja e përdorjes qymyrit në për institucione publike. Do më thënë që nga ky vit e kemi një vendim qeveritar që heq qymyrin si lanë djegëse në institucionet publike, edhe e dyta është në komunën e Prishtinës, është një vendim që ndalën shitjen e qymyrit në komunën e Prishtinës. Se sa po respektohet kjo dhe se sa gjoba janë shqiptu, kjo lënë për të dëshiru, përshka këse ne ende vazhdojmë dhe i shohim shitësit e qymyrit në për rrugët e Prishtinës, mirë po, shpresoj shumë që me një vedisim qytetar, dhe tu i raportu të inspekcioni i komunës e Prishtinës, edhe të ketë denime, atëherë edhe kjo gjë do të eliminohet. Përshka këse Prishtina tani e ka një alternativ, disa nga lagjet, kanë kogenerimin, i cili është projekt shumë i mirë edhe e minimizojnë në ndotjen, përshka këse ju jep qytetarve alternativ për ngrohje. Kështu që projektet të tilla, të cilat japin alternativ, janë mëse të nevojshme për vendin, e jo të mendohet që të ndërtohet një termocentral i ri, edhe me termocentral të ngrohen qytetarët mandej. Do më thënë, energjinë termike, të presim të kthehet në elektrike, e prapë të kthehet nga elektrikja në termike, për shkak se kemi humbje në të dy proceset. Dikush pagun për ato. Për ato pagun qytetari. Përderisa edhe për ngrohjen me qymyr, pra pagujmë. Në qoftë se qymyrin na kushtojnë më lirë me e ble si produkt, do ta pagujmë andej me shëndet, me fatura mjekësore dhe me vizita të doktor, që në fakt në Kosovë nuk është që nuk janë të lira. Kështu që dojmë të mendojmë pak më gjatë, e jo vetëm në afat shkurt se cila po na kushtojnë më lirë. Me qenë se jemi në fund bisedës, ta pysim zonjën Sofinë që se ka diçka për të shtu për fund. Si vous avez quelque chose à rajouter pour la fin, en fait, puisque c'est la fin de l'émission. Oui, juste... Je pense que la situation de la pollution de l'air, elle est problématique dans énormément de villes dans le monde, dans la plupart d'ailleurs des grandes villes mondiales. Je pense que ce qui est bien, enfin ce que j'ai vu en tout cas à Pristina, c'est qu'il y a des citoyens qui se sont emparés du sujet et qui ont envie qu'il y ait des solutions. Il y a des NGO qui sont très très au courant de ce qui se passe et qui ont des vraies solutions à apporter. Et donc il y a vraiment tout pour que les choses s'améliorent. Et je pense qu'il faut être très optimiste. Për fund do të thotë që duhet të jemi optimist, pasi që çështja e cilësisë së ajrit është një problem gjithandej nëpër botë, sidomos nëpër qytete të mëdha, për çka është më rëndësi që tek ju në Prishtinë në Kosovë shihet që keni qytetarë të cilët janë të vetëdijshëm për çështjen, edhe gjithsesi keni edhe OJC-t, që të njohin shumë mirë problemet e cilësisë së ajrit edhe të cilët ofrojnë mandej edhe zgjidhje dhe duhet t'i kemi parasysh ato. Faleminderit që është pjesë e emisionit sot. Biseduam për një gjë shumë të rëndësishme që ka të bëjë me shëndetin tonë, me shëndetin e qytetarëve. Dëshiroj shumë suksese, super për këtë konferencë, super që keni pru eksperta të tillë, edhe shpresojmë që kjo gjë të ndryshojë sa më shpejt që është e mundur. Faleminderit edhe juve. Faleminderit.